Mish të pushim on top, për shëndetje mirë se erdhe dhe sot ja të kemi bashkë me Flora Ikande. I përshëndesim edhe njerëzit që janë duke na ndjekur kështu live. Mirë, ne nisim programin sot, ju e keni kuptuar që unë jam bashkë me rëqebullin e zonës Shqipërit. Një nga kafshët endemike të parkut kombëtar Shebenik, ja Blanicë është rëqebulli, kështu që të ndihmoj motrat. Patjetër, patjetër. Tani sigurisht ju bën çudi pse jam kështu unë sot edhe me fustane dhe... Ka një arsye se dje ka patur festën. Kemi një sebeb, jo nga dje, se i bie që kemi një sebeb sot, por nuk po e themi, nuk e të rëgjë. Do të zbulojmë ndoshta një ditë tjetër ose në rrjetet tona sociale. Ne sot jemi për të festuar, po do ju servirim programin. Çfarë do kemi sot? Çfarë do të kemi? Kemi një lajm që ju me siguri keni dëgjuar në media. Ne patëm mundësi ekskluzivisht të ishim me kamerën tonë dhe gazetarin Ildën, që është pjesë e ekipit të pushime On Top, për të ndjekur dhe për të bërë dy pyetje. Kaq na e dhan mundësinë asaj. Një ndër femrave tani më të njohura dhe dashura në gjithë botën për sa i takon edhe muzikës, Dua Lipa. E ndjekim bashkë. Përshëndetje Dua. Unë jam Ilda Hoxha, gazetare e emisionit Pushime On Top në Top Channel. Ajo që dua të dim ne ka të bëjë me Sunny Hill Festival, cilë do t'jenë artistët ndërkombëtarë dhe shqiptarë që do të marrin pjesë në këtë festival, nëse mund të na zbuloni disa emra, ju lutem. Si për çdo vjet, kena me pas artista internacional edhe edhe të vendit, që ajo është një pjesë shumë e madhe e festivalit përgjithshmëri, se kena qef në edhe artistat internacional me ardhë një pa artista që i kena në këtu në shpi. Kështë që ajo është shumë do me thonë se për neve. Kush do vjenë së si vjetë, po menaj vitin 2022 nuk moj me kalzu. Ajo është sekret, ajde në kena qef mi bajtë surprizat e rinë në moment të fundit, po e kena një line-up shumë exciting. Do ketë surpriza. Po, surpriz, surpriz, shu që pelu o që atë. Qka mundë me ju thonë është që në vitin 2022 presim që festivalit të jetë 4 vitorë. Dua, ke menduar të bësh në njërë pushime në Shqipëri, edhe pse jo të gjyrosh në një klip? Po, gjithëshish. Ndërshëta e zgati pak që të vizit mi po edhe disa vende në për Shqipëri. Po, ke menduar të gjyrosh në një klip në Shqipëri? Ndoshta. S'ko me ndu, kështë që nuk e di njerë, po kësha pas të shirë. At some point. Faleminderit. Faleminderit për juve. Mirë, rikthehemi pas Duës, këti ylli që po shkëlqen dhe po e ngre lart emrin e shqiptarëve. We love you Dua, edhe falenderojmë shumë që ka uruar dhe orin për ditëlindje pas kësaj konference. Një model absolutisht frymëzimi, absolutisht që na bën të ndihemi super krenar që e kemi Duan edhe na përfaqëson densisht në gjithë botën. Po ku do të shkojmë tani? Këtu nga jugu i Shqipërisë do të shkojmë në një nga qytetet më të bukura të Kosovës. Në fakt do ta sjell Sara në mënyrë interesante nga Pajtoni, duke na sugjeruar të gjitha vendet e mrekullueshme që ka Prizreni. Më kanë thënë që ka shkuar edhe ke ura e mallkuar, po që sot është ura e të dashuruarve. Është ura e bekuar, nga e mallkuar është bërë e bekuar. Për më tepër shkuam te ne, kështu e bekuam plotësisht. Ndjekim Sarën në Prizren. I pozicionuar në një lugin rrës vargmaleve të sharrit, ndodhe qyteti më i veçantë i Kosovës, Prizreni. Është një qytet i vogël në fakt ku dallon qartësi bashkëtesa mes të kaluarës dhe të tashmes. Në rast se mendoni ta vizitoni dhe duhet patjetër, kjo është forma ime që sugjeroj për ta shijuar Prizrenin. E kam nisur mbi Pajton dhe po shijoj qytetin pikëse parë dhe më vonë do ju tregoj edhe pikat më interesante të tij. Edi, mirë se të gjetëm. Edi është ultë rëfysi i nësot në Prizren.
I disem, nuk isha vetëm dërë tani, isha me Prince Charlie-n, për balu, knashe me mua bet, mirë, shumë këtë gja mirë, më të regon të bi Britanin, tani ti të më të regosh në bi për Sirenin. Ju të shëroj mërë se ardhi, fillimisht, në qytetin më të bugur të Kosovës, në Prizren, dhe bashkarisht besoj që do të shiojmë një ditë se si mund të kalohet në Prizren dhe duke prezentu bukurit e këti qyteti, historin e këti qyteti dhe kulturën e këti qyteti, dhe të shiojmë rrugëtimin tonë të përbashkët. Që kur arrita në qytetin e Prizrenit, më sugjeruan që ta shihej Prizrenin me pajton. Pse me pajton dhe sa vite ka ky pajton dhe zoti Kadri që e ofron këtë si shërbim? Ky pajton është karakteristike Prizrenit, shumë turist vendor dhe ndërkombëtar hipin për ta shijuar Prizrenin edhe me një perspektivë ndryshe nga ajo e zakonshmja. Dhe zoti Kadriu ka mbi 20 vite përbojnë ndoshta edhe më shumë, i cili ishte ti turistët tanë në këtë qytet bukur. Jam në qytetin e vjetër të Prizrenit, të lashtë të Prizrenit, me një djalë që vjen nga një familje vjetër e Prizrenit. Familja jote sa vite ka në Prizren që është vendosur, sepse me origjinë të largët jeni nga Shqipëria në fakt? Fikse, ne me priardhe jemi nga Shkodra, mm-hmm. që nga vitin 1888 jemi vendosur në Prizren, dhe jemi familje që le kemi sjellur zejen e urtarisë në këtë qytet. Me mbi emër jemi Vushati, dhe ende ruajmë traditat dhe kulturat tona familjare në qytetin e Prizrenit tashmë. Ne jemi nisur tashmë për tek qyteti i vjetër i Prizrenit. Nisim nga ura e gurit, shëtisim në shatërvanin e vjetër të qytetit, duke vazhduar më pas në Marash, në lidin e Prizrenit, në kalan e qytetit dhe shumë vendet tjera historike të këti qyteti. Si që dhe sjellim Prizrenin unë dhe Edi, unë uroj që ju ta shijoni shumë. Ku ndaluam këtu tek ura e gurit. Ura e gurit në Prizren. Ky është një monument i vjetër për ura, po? Është ura më e vjetër e qytetit, mm-hmm. dhe është një urë me histori të veçantë për qytetin. Unë lexova që për nga forma e ndërtimit dhe arkitektura, është ndërtuar rreth shekullit fundi i shekullit 15 ose fillim të shekullit 16. Është vërtet ka një infrastrukturë unike të krijimit të saj dhe është një urë me vërtet e bukur në qendër të Prizrenit. Poshtë urës së gurit kalon dhe Lumbardi, dhe në fakt përgjatë Lumbardit nuk është e vetmja urë. Kemi në krahun lindor urën e Arastës dhe në krahun përëndimor urën e Naletit, që do i shofim pastaj. Ndërkohë këtu jemi edhe në qendrën e qytetit të vjetër, po? Qendrën historike të Prizrenit, mm-hmm. dhe po hyjmë në sheshin e Shatërvanit. Është sheshi më i vjetër i këtij qyteti, në cilën gërshetohet edhe trashëgimia kulturore e këtij qyteti. Që sot në fakt është e mbushur plot me bare dhe lokale shumë të bukura. Kështu që bëjmë një xhiro atje dhe i shijojmë. Edi, ma bërë me hila, erdhe më fresku para meje. Edi, pse është e veçantë kjo qezma dhe shof qindra njerëz që ndalojnë për të piruj, për të freskuar? Është një qeshme shumë e vjetër në mes të Shatërvanit, këtu në qendër, dhe është një gojë dhënë me shekuj të tërë që të thotë se personat që pinë për ertë partë ujë këtu, ose martohen në këtë qytet, ose marrin nuse nga këtë qytet, pra ndaj edhe kam betur kjo gojë dhënë. Po është që... Vetëm nuse, dhëndër unë zbëhet fjallë të shmë në popiva. Nuk e besoj. Unë do fi se po fdes jërë, nuk e di për dhëndrin pas taj. Të shopim. Edi, një
gjë që më pëlqen shumë tek qyteti i vjetër është fakti që ndërkohë që ne ecim në përxhadet që janë të mbushura me kafene nga të dyja krahët, ngjitur më tek dyert le të themi e më objekteve fetare. E nisëm me kishën katolike, kemi tani po kalojmë përmes dy kishave ortodokse dhe xhadeja mbyllet me xhamin. Me xhaminë se nam bosh. Kam bizotëruar një tolerancë fetare gjithmonë në Prizren apo? Prizrenia është farvlin të theksohet që karakterizon këtë qytet, është edhe toleranca fetare dhe etnike që e gëzon këtë qytet. Ndërkohë ne kemi arritur ke zona e Marashit, më them. Tek zona e Marashit është një park ku qytetarët e Prizrenit edhe vizitojnë pothuajse çdo ditë dhe këtu do t'ju prezantojmë edhe pemën më të vjetër të këtij qyteti. Ja tek është dhe kjo pemë shumë e lashtë dhe gjigante, shumë e bukur. Jemi në zonën e Marashit, siç tham, dhe deri tani pjesa preferuar imja për shkak të freskëllikut. Është pjesa më e freskët e qytetit, tek trungu i Rapit, siç një ndryshe dhe pra kjo njihet për lashtësinë, po ndër tjera është njihet edhe për mbarësinë dhe i shohim edhe degët e saj madhështore në këtë pjesë. Arritur këtu, tek lidhja e Prizrenit, një vizit që duhet kryer pra tjetër për të përjetuar një pjesë të rëndësishme të historisë shqiptare. Pikërisht formimi i kësaj lidhje shqiptare të Prizrenit në 1878 shënoi dhe fillimin e nacionalizmit modern shqiptar. Këtë shtëpi të ulta, tradicionale, ku antarët e saj kanë kryer vizita dhe takime të rëndësishme të historisë, janë tashmë muze dhe ne do i vizitojmë. Përshëndetje. Jam Sara nga pushimi on Top Top Channel. Vjen mirë, faleminderit. Ju? Jam dashnor Uka, kustos i qendrave regionale pranë Muzeut të Lidhjes Shqiptare të Prizrenit apo kompleksit monumental të Lidhjes Shqiptare të Prizrenit. E gjeta dhe urdhë dhe fysin tim për tek lidhja e Prizrenit. Zoti dashnor, rrethohemi këtu nga këto shtëpi muze që kanë shumë vlera historike për Shqipërinë dhe për Kosovën apo jo? Po, po ashtu. Si tash edhe ma heret, lidha e Prizrenit ka luajtur një rol të madh sa i përket çështjes kombëtare shqiptare. Është bërë një qeveri e përkohshme në oborrin e xhamisë Gazim Mehmet Pasha, me krye i me prezencë i kryetarit lidhjes dhe Abdulfrashë, ministri i punëve të jashtme, për mi prut disa vendime për drejtat e popullit shqiptar. Kompleksi monumental i lidhjes shqiptare përmban tri sektore. Sektori historisë, këtu ku kemi një afër, përballë është sektori etnografik edhe galeria e artëve. Ne dimë që në mbrëmësitë të sektorit historisë aty i kemi dokumentet e asaj kohës gjatë luftës, një lufta e fundit që ka ndodhur në Kosovë 28 mars 1999, është djeg pi forcave serbe dhe është bombarduar dhe është bërë rrafsh me tokë. Çfarë ka të ruajtur pas djegjes në këtë muze? Kemi ruajtur disa artefakte, një pjesë bukur e madhe është djeg gjatë luftës, sidomos në sektorin historisë, po nisi është krye lufta, kam pas pasosht familjes së me prezencë që kanë ruajtur disa artefakte bashkëpunim me Muzeun Kombëtar të Kosovës, kurse dokumentet një pjesë janë fotokopje. Kurse ato originalet jenë djekë, ndoshtë të nëzhinë dhe nërë për arkivat shtetënore të Shqipërisë. Ndërkohë mbrapa nesh është muzeu etnografik.
etnografik, veshje kombëtare tradicionale, fund shekullit 19, thim shekullit 20, do të thonë një origjinal kohës lidhjes, vitit e 1878, katër vilejteve, kuptohet, vileti i Shkodrës, Kosovës, Manastirit edhe Janines. Kurse, katin e naltme është galeria e artit. Edhe artistat në një farë formë, farë mjë e kanë deshte është prej në realitetin e vitet e 1878 në bazë artit, pikturës, skulpturës edhe grafikës. Çfarë bie në sy ose çfarë dallon në këto piktura, skulptura, çfarë kanë të përbashkët, le të themi, duke qenë se shprehin të gjithë si art të njëjtin emocion të atyre viteve? Kanë e tregon historinë e asaj kohës, domethënë që mbuan luftat mes shqiptarëve apo osmanëve, hekjet që ka hek populli shqiptar për epitit e luftave, ajo të regon, dhe më thonë, edhe në bas artit, dhe më thonë, sa ka vujt ai populli asaj kohës viteve 1878. Zoti dashnor, të falenderoj shumë për të tur të vogël, le të themi, që unë bëra sot, duke qenë se unë daloj në shumë vende përgjatë Prizrenit dhe nuk mund të ndalem gjatë, pavarësisht se lidhja e Prizrenit e meriton që ju të dashur miq të ndaloni shumë më gjatë se sa unë. Duke kërkuar Edin përmes qendrës së qytetit, ku e ka bërë këtë drekën tradicionale të Prizrenit, marr vesh që është ulur te kinemaja e qytetit. Edi, përshëndetje, mirë se gjeta sërish. Shumë i veçantë vendi ku ke zgjedhur të më ofrosh drekën. Te kinemaja e qytetit. Kinemaja, me sa po shoh, pra është në funksion, është e hapur. Është e hapur, jemi në kinemanë e qytetit, ndryshe njihet si Kino Lombardi, dhe është funksionale, ka vite të tëra cile është rikthyer qytetarëve të këtij qyteti, ku mund të themi se është një ndër monumentet e mbetura nga ish Jugosllavia, nga sistemi i atërshëm. Pra, me sa kuptoj, kinemaja është pronë e shtetit, është një kinema verore, e cila tashmë është sjellë si një atraksion turistik për vendasit dhe jo vetëm dhe për turistat pa tjetër. Nuk mund të rritë dot pa thënë që më vjen era ushqimi, ndërkohë që flasë më gatësman. Çfarë kemi këtu, Edi? Atëherë fillimi shpresoj se do t'ju pëlqej. Këto janë ushqime tradicionale të Prizrenit, janë qebaba të Prizrenit, qofte të Prizrenit dhe kjo është e quajmë gjevrek i Prizrenit. Është një sallatë tradicionale cilën e përgatisim edhe në shtëpi apo edhe që mund të gjendet në restorante të ndryshme. Është mish i shishëm cili tani po pëlqejet edhe nga turistët e engas e kërkojnë këtë kur vinë në Prizren. Ja pra miq, mes historisë së Prizrenit, urave të shumta, lumbardhit dhe çezmave të shumta të ujit ku unë piva sot, erdha tek ura e Naletit. Kjo urë e njohur si ura e mallkimit, tashmë nga vendasit si një ogur i mirë është kthyer në urën e dashurisë. Vish në Prizren dhe mos të shijosh kalan, nuk quhet që ke qenë. Studimet e arkeologëve tregojnë që vendbanimi në këtë kala ka nisur që prej vitit 1900 para Krishtit, ndërkohë që si fortifikat është nisur të ndërtohet më vonë rreth shekullit 4. Në fakt si fortifikat vjen në sy që në hyrje 7
kthinat ose 7 dhomat që janë përdorur si ahure ku ushtarët mbanin armët e tyre drejt qytetit për ta mbrojtur ose dhe si burgje.